Erdi Viesta. E ju që keni planifikuar që ditën e dasmës tuaj ta lëni pikërisht në stinën e vjeshtës, me siguri që keni nevojë për disa këshilla për sa I përket dekorimit të dasmës në vjeshtë. Vjeshta është një stinë mjaft e bukur për të realizuar mbrëmjen e dasmës. Koha është e freskët, po jo aq ftoft si në dimër. Netët janë të gjata dhe shumë të kthjellta, dhe atmosfera është mjaft magjike, sidomos në muajt shtator dhe tetor. Themi dasëm në vjeshtë, me njëherë të gjithë mendojmë gjyrat portokalli dhe çokoladë, natyrisht edhe kungujt. Është koha për të provuar se dasmat në vjeshtë janë shumë më shumë se kaq. Propozimi I parë. E kuqe portokalli dhe e bardhë, kombinimi përsosur për një dasmë vjeshte shumë moderne. Trëndafila të kuq dhe të bardhë, të kombinuar me lule portokalli, do krijojë një kontrast elegant. E gjelbërt me çokoladë. Provoni këtë verzion, një alternativë shkëlqyer për dasmat që organizohen në natyrë. Përdorni ngjyrën e çokoladës në ftesa dhe mbulesa. Gjithashtu zgjidhni karrike dhe tavolina me ngjyrë kafe, por mos I mbuloni. Përdorni peceta të bardha. Alternativat të tjera kombinimesh me ngjyrat të cilat do të ishin të përshtashme për arendimin e lokalit si dhe ceremoninë e dasmës vjeshtore. Ato do të ishin vjollës, e zezë, e bardhë,
roz, çokoladë fildisht e shumë të tjera. Pashtu rëndësi të veçan duhet kushtuar dhe buqetës vjeshtore të nusës. Dasma nuk mund të konceptohet pa buqetën karakteristike të nusës, e me siguri që buqeta e saj në stinën e vjeshtës duhet të ketë disa ngjyra pak më të errta, për t'ju përshtatur stinës. Përveç luleve, pra, për zbukurimin e vendit të zgjedhur për zhvillimin e ceremonisë, buqeta e nusës është më e rëndësishmja. Për zgjedhja e luleve të buqetës ndikohet nga sezoni, por nuk duhet lënë pas idenë dhe kreativitetit. Për shemb, cila mund të jetë buqeta ideale për vjesht, cilat janë lulet me ngjyrë në modë për këtë sezon. Pra, buqeta e vjeshtës. Në vjesht, lulet më popullore për buqetën e dasmës janë grebera me ngjyrë të ngrohtë dhe intenzive, por kur nuk dalin jashtë mode trëndafila, gjithmonë romantik dhe elegant. Me ardhjën e vjeshtës, ngjyrat e lehta dhe të ndritshme i japin shumë nuanca buqetës. Buqeta e dalias është gjithashtu një opsion i mundshëm për ditën e martesës suaj. Ato janë shumë popullore dhe të zgjedhura. Pra, buqeta e luleve me nuanca kafe është elegante, finale dhe i përshtatet ngjyrës së vjeshtës më së miri. Andaj bëni kujdes sepse në stinën e vjeshtës dasma do të jetë me të vërtetë atraktive nëse ju dini të kombinoni ngjyrat dhe atmosferën.